Kjo është mbi një vjet, një vjet e 3-4 muaj që është që ka ndodhur rasti. Edhe i akuzuari ka qef sa më shpejt kryet gjykimin. Përfundon kjo. E dyta po shtyhen gjykimet ndoshta pa ndonjë arsye as të fortë bindse që shtyhet gjykimi. Prandaj me gjithatë unë e konsideroj që zhagitja nuk është as për njërën, as për palen tjetër e mirë. Sepse për palen dëmtuar është pak vështirë që të vinë gjykatë, për palen e akuzuar është gjithashtu edhe për atë e donë të kryet sa më shpejt të atë dëmës të akusën, qka përndohë, shfarë dëndimi me gjykatë.